I shefi operacioneve në Agencinë e Sigurisë dhe Inteligencës Kroate, Ante Letisa ka thënë se dobimi i diplomatit kroat nga Serbia është një akt agresioni i Serbis nda i Kroatsi. Se Fatkesisht, mesajë është armisor. Para Aleksandr Vucicin, kjo është një lëvizje për e thanat e brendshme politike, ku a i po përpikje të tregoj kujdes për sigurin e Sërbis. Ka thënë Letica duke shtuar se pas dështimit të sulmit terrorist në bajnës këtë zveçanit, në verit Kosovës, Vucic tha se Sërbia është në impresionin e shërbimeve të huajat e inteligencës, duke nënkuptuar atë kroate. Si pas letisës, kreu i Serbis Aleksandr Vucic fra është i fiksuar patologikish pas Kroacis. Sa erë që Vucic e gjen vete në një pozit të vështir, a i kryon armik që je në Kroaci. Më duhet të theksoj se bashkëpuntori i ti i rëndësishëm Aleksandr Vullin u dorhoqë për shkak të lidhjeve me Rusin, por dhe për krimin e organizuar. Ndërka që i shefi operacioneve në SOA ka theksuar se Kroatia ka reaguar mirë me kundër përgjigjën e saj pasi që ja ktheu me të njëjnë tonë moned, duke shpalur në ngrata një diplomat të Beogradit pasi që si pas ti kjo të regon se Zagrebi s'ka partner në Serbije. Vučić po përpiqet ta paraqesë Serbin si dikë që është në krye të rajonit dhe që zgjidh problemet në Ballkan. Ai po përpiqet të shfaqet si një lloj bosi dhe sa herë që ka ndonjë lloj destabiliteti në Serbi, më njëherë shfaqen disa armiq të jashtëm që nuk e duan Serbin. Së se pari kroatët, pastaj shqiptarët.